Dua t'ju gëzoj pak të gjithë juve që i keni pro 18 vjet dhe ju që i keni fëmijë të asoj moshe, pasi që është një mundësi shumë e artë për ata të cilët dëshirojnë të dalin dhe të shijojnë Evropën, pro falas, pa pagu bilet fare. Pro, është një mundësi të cilën e ofron Discover EU, që duhet të aplikoni online. Të gjithë ju që i keni pro 18 vjet, nuk bën t'i keni mbushur 19 ende dhe keni lindur në mes të kësaj date 1 korrik 2006 dhe deri në 30 qershor 2007 është si kriter. Pastaj kriteri 2, duhet të jeni banor i këtyre që i përmenda, pro zonës Evropë, Norvegji, Liechtenstein, edhe Maqedoni, edhe Turki, edhe Preshevë, Medvegjë, Bujanoc, pro në territor të Serbijës. Dhe keni të drejtë të jeni pjesë e kësaj gare, pro që aplikohet falas. Mundësia e aplikimit është maksimum deri me 16 prill 2025, pro mos e humni këtë mundësi, se kanë met vetëm edhe pak ditë. Çka është pastaj e mira? Në mes të datës 1 korrik 2025 dhe datës 30 shtator 2026 i keni, pro nërmjet kësaj kohe 30 ditë, kur do që ju të keni dëshirë të udhtoni, pro dhe ka do që të shkoni, pro pa paguar asnjë cent fare, bëhet fjalë vetëm me tren, pro. Por mendoj që është kënaqësi edhe me tren me dalë si një i ri, me shiju për gjithë Evropën falas. Prandaj, vëllazën e motra, shpërndane këtë video, se janë në pyetje 35.000 bileta. Pse mos ta ketë fatin edhe dikush pi neve? Dhe çka është e mira, pro nuk është e kufizuar të aplikohet vetëm nga Gjermania, siç i përmenda të gjitha ato shtete, duke përfshi edhe Evropën. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.